Ehli Beyti paqaqof mi ta në tefsirin e Suyutit. Allahu i madhëruar thot, kujtoni kur tham, hyni në këtë qytet dhe hani që të doni dhe sa të dëshironi, por duke hyrë në qytet për ullurin në sejdë dhe thoni, falna që ne t'ju falim gabimet. Surja El Beqare, ajeti 58. Ibn Shejbet u ka transmituar nga Ali ibn Ebu Talibi i cili ka thënë, me të vërtet, shembulli ynë në këtë umet është si shembulli i anijes së Nuhut dhe si porta e faljes të Beni Israilit.